Mbrëmje suprem të së gjeti gazën në nësulme ajrore. Ato nuk munguan as ditën. Në fakt, bombardimet në këtë pjesë të Palestinës u kthyen pas disa ditëve pauzë në luftime, si pasojë armpushimit mes Izraelit e Hamasit. Por, është kjo e fundit, që si pas sekretarit Amerikan të shtetit Antony Blinken, prish qetësin e përkoshme e cila mundsoj lirimin e pengjeve të të burgosurve dhe furnizimin me ndima për populatën civile. It's also important to understand why the pause. Është me rëndësi të kuptohet pse përfundoi pauza. Kjo ndodhi për shkak të Hamasit. Hamasi nuk i mbajti zotimet e veta, madje i theu ato para se të përfundojë armpushimi. Ai shtoi se Hamasi kreu një krim terrorist në Jeruzalem, duke vrarë 3 njerëz e lënduar disa të tjerë përfshir amerikan. Filloi të lansoi raketa pa përfunduar pauza, dhe siç thash, i theu zotimet e veta për sa i përket lirimit të disa personave të caktuar që ishin zënë robër. Edhe Izraeli akuzoi Hamasin se shkeli marrëveshjen, ndërsa organizata e shpallur terroriste nga shumë shtete e qeverinë nëpër botë akuzoi Jeruzalemin zyrtar se hodhi poshtë ofertën për të liruar më tepër pengje dhe të burgosur. Më shumë se 100 të zënë rob u liruan gjatë fazës së armpushimit, kryesisht gra dhe fëmijë. Izraeli ka thënë se Hamasi është duke i mbajtur si robër lufte edhe 137 persona. Blinken tha se pavarësisht kësaj, Amerika mbetet e përkushtuar për të sjellë sa më shumë pengje në shtëpi, e po ashtu edhe për të siguruar një paqe afatgjate, si për palestinezët e izraelitët, po ashtu edhe për të tjerët në lindjen e mesme.